Po si ka mundësi, më gjithave i bjem se s'më bjem mu. Se je personazh pozitiv, po ne. I thash dje, ula po boshe mund. Je pozitiv, po me i qetë, je në rregull, çdo gjë. Bëra mua be dje pak, po kështu tu e ngacmuar, ka parasysh me të qeshme. Shë Gert, dhe kam i pyetje, gjithë gocave shtëpi si ke rajtë, mu pse s'më bjen? Të tha? Se ti ta bon makarona të mira. Po. Po pas e je qetë dhe ta ka nevojë. Mos kujto se s'do të vi, momenti të vi. Ja, ja, Programi nuk jam dakord. Se i thot, i ka thonë ajo që do vi Kesi. Ka veç i Kristin, si po i sillet. Se është, po i thot Kristit, këtë gjë ma. Skip. Big brother, I love you. Thank you so much for this opportunity. Shumë faleminderit. Në tani që thotë. Oportunitet që më ke pru këtu. Kthehet Kesi do të rrinë dhe dali Stelina. Tani. Bravo Gerti, kjo është fjala më e bukur që kam dëgjuar deri tash mas Manchesterit. Bravo! Ç'a tha, ç'a tha Gerti? Po se njoh. Faleminderit, Big Brother. Dhe me dyshu jetën e djalit të, du fort. Djali jot, kur të rritet, do thot, ah, sa turp. Loja sa po bëhet interesante. Dona dhe Senon këtu, të na bëjnë kafet me mëngjes. Se do jetë gomari im i ri Senoja. Ja. Ja. Dona dhe Senon këtu, gomari im tim. Kopjem? Gomarin tim, ta çojmë nga gomari Korçë te gomari Lezhës. Hajde të hamë zemrën Senon e na bërë kafet. Sepse ti e nana. Sepse Stenalda, sinqerisht, paska qenë njeri shumë me fruta të bukura dhe të shëndetshme. Po mirë i kemi dhënë atë dobët. Mirë i kemi dhënë atë të kalburin. Dhe ja ke dhënë me Gjaxhi Gerti, si zë? A Gjaxhi Gerti? A Gjaxhi Gerti? Na që acaron ti, na që acaron. Gjaxhi Gerti! Bye bye. Gjaxhi Gerti! Normal. Kesi do vi fort. Po, Kesi ka i diçka me këtë. Atë Kesi mendon vetëm me emocione. Tani është një tash e them që nxjerr Brikena. Nëpërmjet Me ngacmu mu. Brikena po lyp sherr, domethënë. Patjetër, mos se do të nxjerrë ty në vetë, nxjerrësh një gjë. E di pse po lyp sherr, sepse ajo nuk i intereson më që të jetë në situatë vetëm me Mateon. Ka që më është e thjeshtë. Ndërkohë ti situatën që do japësh nga sherri është vetëm Mateo. Po. Ti, unë, Po gjithë. atë më ka, s'kam që t'i jap tjetër. Po mirë, pra kjo është. Po nuk duhet t'i përgjigjesh pra. Si që bën ajo to 10 fjalit i soj, edhe ti 15 fjali po i soj. Po Mateo, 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 Mateo. Regjia është këtu duke ju ndjekur.